Aman ezi luftoni, ma këpute shbirtine. Aman e qelo sa bugur flete. O nazo, të gjegjen, e? Si dhua? Oho, qelo, tani do marrë që për nusë ti mua, e? E? Po pse, mua më dhua moj, unë isha i fundin nga batalioni e të gjegjen. Qelo, o po do marrë që për nusë ti mua tani, apo ti them komisarit? Po ike nazo, ike më qasë amane. Partizan Qelo ne kërkon komisari! Shoku komisar! Po Qelo, do e marrë që nazën për nusën ti? Si e? Po them dhe një, do e marrë që për nusën apo jo? Ha? Po këtë marrë komisar! Po po do e marrë që apo jo? Po jo, jo që të marrë! Ashtu, ha? Unara Martine... Shoke! Qelo e në lërë! Ah, Qelo trimi, Qelo trimi! Suat trim mashishte, kam do t'i këndohet! Tri her foli, komisari. Tri her jo i fe. Lule Qelo, partizani. Qëre për atë dhe. Ana, vdi të shmuar dhe.